Nora, rubrika e radhës për këtë ty. Jeni kurështar dini se cilat janë pasionet e Norës? Po, shumë. Atëherë, për të ashuar kurështjen, eftojmë Norën këtu. Do të na ilustrosh me fotografia, po? Janë disa fotografi profesionale që i kam zgjedh me shkas për arsye që kam dasht me shfrytëzu misionin e juaj me i falenderu njerëzit që on bashkëpunoj. Të ardhë rrugës, kështu e kujtu, vitin 2007 ka qenë viti i fundit si modele profesionale që on kam dalë një pistë të modës, edhe aty ka qenë një kreator i rëndësishëm, kreator i njohë që nesat e njohim, edhe kur ka ardhë momenti final për me dalë në skenë, ishte fustani shumë transparent, edhe më tha që dosh me dalë vetëm fustan transparent pa brusa, edhe mu mboni me hek dorë prej pistave të modës edhe modelimit, edhe aty e pashun si jam për modele, jo dikush me më caktu që ka unë e duna me veshë edhe qysh mu dok me një fustan transparent ose jo, edhe kam zgjedh vetëm fotografin, me bo fotografi profesional, jam vetëm disa se kam shumë fotografi, që mu ma japin një ndjen shumë të mirë kër unë i realizoj ato, dhe më thonë nuk është që përfitoj prej tyre, nuk është që i shes dika, vetëm lansohën e për rjetët sociale dhe me bashkëpunëtorët e mi, edhe ka darë zote që unë i kom taku shumë kreator edhe brende markat njora në Kosovë që ata janë për shtatë kërkesave edhe parimeve të Norës. Edhe ka darë zote që unë me taku fotograf shumë të mirë që bojnë këtë punë në mënyrë më të mirë të mundshme prej Fadil Berishës e deri tek fotografe tashtri që janë, po që kanë shumë sy për fotografi të mirë, por që gjithmonë ata e kërkojnë idenë prej Norës, që me dalë që ai bashkëpunimi që shumë kësha dashtë final. A mundesh me e tu pa fotografi? Urdra? A mundesh me e tu pa bërë fotografi? Valla, jo s'kësha mujtë. I du fotografi të shumë, e kom pasion fotografinë. Sa më zgjati, sa më gjatë këndet pa bërë foto? Nashta gjatë vikendit. Gjatë vikendit, oke. Jo ma shumë, pa na i selfie, kështu e bojmë. Një mujtë ditë me të bë foto. Me majtë një par djetë. Me majtë djetë, sa e për këtë fotografi, sa kështu djetë? Jo, ja, kështu, se kështu për djetë s'ki nevoj, se je... Po, e majtë, dhe ato. Së është jam shumë, shumë e fiksume, po e kom pasion i du. Kështu që... Amale për Delmir, vëlla. Falenderit shumë, po du me i falenderu. Allah është për bleftë, se... Po du me i falenderu krejt fotograf, krejt bashkëpunëtor, krejt kreator, që u bo vite e vite që na bashkëpunojna prej vite 2006 e knej. Falenderit shumë, pra kjo është pasioni i partë. Hajde vazhdojmë me pasionin e dytë. Pasioni i dytë, s'ko mujtë me nda, është sporti edhe është titulli i turistës. Cili është ai sporti aty? Sporti është minigolfi. Si thot Milaimi këti? Ha, së s'pëtisha une. Jo, ai sporti ri për ne. Minigolfi, ha? Golfi. Kjo është minigolf, se golfin këshu në fushat në doja se di, se luj, se s'pëja që loj. Në një pëndaj, pa. Golf dhe mega golf. Jo, minigolf dhe golf. Golf, dysh, golf, treshe me ratë, kështu. Pa e lujt, Resol, nuk mundesh me e ndjeqat emocionin në sonet flasë, dush me kanë shumë... Po bëjmë mërë ne, sepse të ne nuk është shumë i popularizuar, pra ndaj... Edhe kjo përmesh kuj kjo... Prishtina ka fushën, sartë shkoj mund presin shumë mirë dhe i falenderoj shumë. Në 2008 ose 2009, kom lujt për herë të parë, femnat janë shumë ma precize, femnat gjithmonë janë ma të sukseshme në minigolf sa meshkojt, se do është me konë... Shumë gabim e ki motër. Shumë qëtë. Kështu që e du shumë, sport e shumë përgjësi i du shumë. Fotografia e dytë ku është? Fotografia e dytë, jo përrit edhe pak, atë deshta me mbet, është një... A mundo me u këti fotografi në që ke po? Po, sigurisht, u këti. Kjo është fotografi realizume në 2010-ën, është në Afrikë, është vendi Leptis Magna. Leptis Magna është një vend në vitet e hershme që i ka përmbys zote me krejt djallzime që i kanë bo atë, po është bukur me shku me pa. Qysh kanë jetu? Njërën qysh është dash me përdor një guri shumë të trash, për me konë një birë atë, edhe për me arrit me matë për shemull 1 kg orez. A din me i pa mënyrat e jetesis këtu në herë që kanë qenë vite e vite shumë të hershme. Kam edhe disa fotografi tjera të këti vendi Leptis Magna që është i njërë botresht. Unë me ndova Greqia është diku, se kur i pash këto shtyllat, mirë po që qenë ka në Afrikë, interesant. Është Leptis Magna.
është vend shumë shumë mirë. Te ke shkuar atje, kur ke shkuar? Atje kam shku në 2010-ën, kum pas qef me pa vendin, por më pëlqen titulli i turistës. Nuk ka titull më të mirë se sa me eksploru vende dhe me pa vende të reja, po fatkeqësisht ka një vjetë të gjysme që unë më ka dole a fati vizës, së kom pas shansë me leviz dika, për pas dhe riknej ofër jo ma shumë. Për ndryshë me pa kultura të reja, me i pa popojt sa janë të ftoft, sa janë të afert me njerëzit kështo. Austriakt janë njerëzit e vetëm që sa shumë në kom shëtit në përbot, edhe më ka ra me pa vetëm austriakt janë matë ftoftit në krejtë eksperiencën time, ndërsa holandez në e kalojnë edhe neve për afërsi, javë kalojnë edhe italianve për friendly shëqërim kështo, holandez janë matë mirë që unë i kom taku dhe risat. Oke, tulipanët. Tulipanët. Edhe fundit, e fundit, kjo deshta me falendru familjen time, që gjithmon më kanë qëndru ofër, aty në altë është baba dhe nana, që janë na fëmijët e viteve 80-90, edimi i baticat e zbaticat që i kemi pas, ngritjet e uljet që i kemi pas, sa shumë vështërsi kemi pas, edhe këta dy, qelësi i gjithë shkajet në shpitën të ne kanë qenë, dhe vazhdojnë tjenë, që kanë arritë, me e menagju shpin, bugjetin, gjithë shka në mënyrë më të mirë të mundshme, që neve me na rritë, me na eduku, edhe me u bo këta që jena sot. Motra e madhe, Violeta, është kimiste, por është punon si hetuse e krimeve të rana në polici. Motra tjetër edhe kjo është inxinjere e kimis, kjo punon në Austri, edhe vlau Genci, motra tjetër Suanita, vlau Genci është web design punën. Kështu që deshta me falendru familjen time që gjithmonë më kanë qëndru ofër edhe babën e nonën që jonë shtylla gjdo familje. Faleminderit shumë, falenderojmë edhe ne ty për këto momente që ndave me ne. Faleminderit. Këta që vendin.